Po shëndetje nga studia e lajmeve, të dashur të shikues të televizionit tre, si zakonisht lajmi do të fillojmë me aktualitetet që kanë të bëjnë me vendin tonë. Maturantët do të mbajnë provimin e maturës shtetërore më 5 qershor, ndërkohë, njëra prej lëndëve eksterne do të bëhet interne, do të formohen grupe pune nga Biroja për Zhvillim dhe Unionin të Nxënësve të Shkollave të Mesme, në të cilën do të ketë edhe mësues, e cila do të vendosë për shkurtimin e programit për provimin ekstern dhe me të cilën do të udhëhiqen përfaqësuesit nga kabineti i kryeministrit. Provimi sipas modelit të ri do të jetë 2 eksterne dhe 2 interne, deri tani ishin 3 plus 1. Provimi do të anulohet për një javë, ndërsa në më 29 të maj do të mbahet më 5 qershor, njofton portal.mk. Kështu shkurt, duke u zgjedhur në kompromis që është arritur në bisedimet mes qeverisë dhe Unionit të Nxënësve të Shkollave të Mesme, me çka mbyllet çështja e provimit të maturës shtetërore. Kryeministri Zoran Zaev tha se në këtë mënyrë do të sigurohen që me këto diplomata do të munden të konkurojnë në universitetet e brendshme dhe të jashtme të vendit, që është qëllimi i maturës shtetërore. Kam kënaqësi që së bashku me UNSHN, përmes një dialogu arrit në një kompromis kualitativ për maturën shtetërore, me të cilën garantohet kualiteti në maturën shtetërore, me anë të së cilës i mundësoj se cili maturant të mund të regjistrohet nëpër fakultete, si në vend ashtu edhe jashtë vendit, tha Zaev. Në konferencën për shtypë, përfaqësuesit të Bashkësisë Fetare Islame reaguan ndaj themelimit të Bashkësisë Fetare Islame selafiste. Sipas tyre, themelimi i kësaj bashkësie fetare që mban vulën e gjykatës së Suzana Dančevska është akt i turpshëm dhe i dëmshëm për unitetin e muslimanëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Aktin e gjykatës Dončevska e llogarisim tendencios dhe me këtë akt ajo ka shkelur jo vetëm ligjin për pozitën juridike të kishës bashkësisë fetare dhe grupeve religioze, por ka shkelur edhe praktikën juridike që për çdo themelim të bashkësive fetare mundim duhet që të japin 5 bashkësi kushtetuese në Maqedoninë e Veriut. Ligji nuk lejon në regjistrimin e 2 bashkësive fetare që mbajnë të njëjtin emër, kanë të njëjtin burimin e mësimeve dhe kryejnë të njëjtën praktikë fetare, thonë nga BFI-ja. Ata shtojnë se kanë njoftuar të gjithë instanca shtetërore, duke filluar nga presidenti i vendit, kryetari i kuvendit, kryeministri dhe faktorë ndërkombëtar. Apelojmë të gjithë besimtarët tanë në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe bashkëdhjetarët tanë në Europë e Gjetiu, mos të bien në grackën të kthetrave të bashkësisë të me themeluar nga Dončevska dhe me bindje të paluhatshme, ju tregojmë se kjo bashkësi është pjellë e strukturave dashakeqe në vend për të dëmtuar thellë unitetin e muslimanëve të Maqedonisë së Veriut dhe bashkësisë fetare islame në veçanti, thonë nga bashkësia fetare islame. Nga 85.175 persona, të cilët deri më tani janë interesuar për të marrë vaksinat, 38.000 janë mbi moshën 70 vjeçare, njohton nga Ministria e Shëndetësisë. Vaksinat në vend të fillojnë me imunizimin e 210 punonjësve shëndetësor. Ministria e Shëndetësisë tregon se të gjithë vaksinat janë të sigurta dhe të zhvilluara në platformën të sigurt. Me ta, çdo ditë jemi një hap më afër fundit të pandemisë, të shkaktuar nga COVID-19, njoftoi Ministri i Shëndetësisë në faqen zyrtare në Facebook. Ministria e Mbrojtjes Radmila Sheqerinska mori pjesë në mbledhjen e Këshillit Veri Atlantik të NATO-s në nivel të ministrave të mbrojtjes përmes lidhjes videokonferenciare, në të cilën në kuadër të ditës së parë të punës, ministrat e filluan përgatitjen e samitit të ardhshëm në aliancë i planifikuar që të mbahet deri në fund të këtij viti në Bruksel. Siç njoftoi Ministria e Mbrojtjes në sesionin e parë të punës, ministra Sheqerinska i shprehu qëndrimet e shtetit tonë dhe i mbështeti propozimet e sekretarit të përgjithshëm Jon Stoltenberg në lidhje me iniciativën e NATO-s 2030, e cila ka për qëllim që ta përforcojë aliancën edhe ushtarakisht edhe politikisht. Rekomandimet kyçe theksuan kanë të bëjnë me miratimin e qëllimeve më të madhshme kombëtare të rezistencës, inovacioni më i madh, rikja të koordinimit politik mes aliatëve dhe investimeve në mbrojtjen dhe një varg elementesh të tjera të cilët duhet të zbatohen në koncept të rëri strategjik të aliancës së planifikuar për vit 2022.
Këto ishin më të reja që kanë ndodhur në vendin tonë, e lajmi do t'i vazhdojmë me aktualitete që kanë të bëjë me rajonin tonë. Ministria e Shëndetësisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut informoi se në komuna Dibër dhe Qendëzhub janë regjistruar 4 raste të reja të sëmurë me COVID-19. Në qendrën e COVID-it pranë spitalit momentalisht janë 5 persona që pranojnë terapi të rregull. Nga fillimi i pandemisë në komuna Dibër dhe Qendëzhub janë regjistruar 782 persona pozitiv, ndërsa momentalisht aktiv janë 50 persona. Këto ditë në oborin e spitalit të Dibrës punohet në montimin e spitalit modular, me dhënjen në përdorim të spitalit modular do të jetë i lirë edhe reparti intern që momentalisht gjendet COVID qendra. Drejtori i spitalit të përgjithshëm në Dibër njoftoi se spitali modular ka një domethënie të madhe për triazhimin të sëmundjeve nga COVID-19 dhe gjithashtu personave me simptoma të COVID-19. Ai thos se në kuadër ka kuadër të mjaftueshëm kadrovik për funksionimin e spitalit modular. Në komunat e Dibrës dhe Qendëzhupës, një pjesë e ndërmarrjeve nuk bëjnë pagesën e kontributeve. Sipas udhëheqësit të njësisë të fondit për sigurim shëndetësor, Fuad Spahiu, sipas të dhënave, bëhet fjalë për 12 ndërmarrje dhe firma mes të cilëve janë edhe ndërmarrjet komunale Standardi i Dibrës dhe Kale nga Qendëzhupa. Sipas Spahiut, në dy ndërmarrjet komunale, kontribute nuk kanë paguar më shumë se 10 vite. Veçmas, kjo ka të bëj me ndërmarrjen komunale të Dibrës në të cilën janë të punësuar mbi 80 persona. Për ndryshe, numri i përgjithshëm i personave që nuk paguajnë kontribute është mbi 100. Sa i takon firmave, ato janë firma me një apo dy deri në 3 të punësuar në sferën e tregtisë, si dhe në sferën e ndërtimtarisë. Në spitalin e përgjithshëm në Dibër informojnë se rreshtjet e fundit të borës dhe temperaturat e ulta mundësuan dëmtimin të disa bashkëqytetarëve tan. Sipas udhëheqësit të njësisë të ortopedisë specialistit Ismail Aki Klenja, deri tani janë kërkuar intervenime rreth 10 qytetarë që kanë fraktura në këmbë dhe në duar. Doktor Klenja shton se të gjithë rastet po trajtohen në Dibër edhe atë me shumë sukses. Fraktura shkaktohen për shkak të lëndimeve dhe atë në pjesët më të mëdha të rrugës të qytetit e Veçmas në për tretuare të cilët në pjesë më të madhe nuk janë pastruar. Viti 2020 kaloi në shenjë të pandemisë të virusit COVID-19, por sërisht edhe përkundrejt atë që ishte viti pandemisë në Qendrën për Kulturë në Dibër, u realizuan shumë aktivitete të parapara me plan programin vjetor. Gjithashtu u konstitua edhe këshilli i ri drejtues i Qendrës për Kulturë, deklaroi drejtori i Qendrës për Kulturë Zinçe Mimidinoski. Qendra për Kulturë Dibër në kuadër të realizimit të programit e ti në 2020, në gjenë një kënaqësi që realizoj disa aktivitete, pa marë parasysh se pandemia me virusin COVID-19 nuk e lejon të 100% të realizim programin e punës të Qendrës për Kulturë Dibër. Ashtu që në lamin e folklorit, Qendra për Kulturë Dibër realizoi puntorinë për folklor në gjuhën shqip, gjithashtu edhe puntorinë për folklor në gjuhën maqedonisht. Në lamin e muzikës realizoi disa festivale, ashtu që i përmbaheshim masave që i pte Ministria e Shëndetësisë në lidhje me COVID-19. Në lamin e artit figurativ patëm tre ekspozitat të sukseshme, edhe atë ekspozitë me piktorin të ri Dibran zoti Tahir Cnoli, gjithashtu ekspozitë me piktorin akademik Adem Sulejmanovski, dhe në muajin nëntor patëm një ekspozitë të sukseshme të piktorit akademik zoti Dritan Bocku. Në lamin e bibliotekës bëmë furnizim të librave për nevojat që janë në kontinuitet të bibliotekës, gjithashtu edhe rafte
për nevojat të bibliotekës. Në veprimtarinë ndërkombëtare, realizuam një ekspozitë shumë të suksesshme edhe të bukur me piktorët akademik Adem Sulejmanovski dhe Dritan Bosku në qytetin e bukur të Republikës së Kosovës, në qytetin Prizren. Ashtu që ndjejmë kënaqësi që ki realizim i këtij programit të veprimtarisë ndërkombëtare ishte me sukses të madh. Gjithashtu në lamin e botues patëm një promovim të librit të Atli Qërmemetit që ishte obligim nga dimi e 19-ën, por promovimin e bëm në dimi e 20-ën. Gjithashtu botuam një libër, një monografi me poezi Gurë Kënge nga Eqerem Eduka. Besoj se të mësishin pasojat dhe kushtet që na i zvogëlonte pandemia me COVID, me virusin COVID-19, besoj se do të kishim edhe program më të pasur. Klubi Dibrani Korabit për shkak të rreshjeve të borës se përgatitjet pranverore në ligën e ditë futbolistike perëndim këto ditë i realizon në sallën e qytetit. Udhëheqësia e klubit Korabi lajmëroi se në ekipin tani ka 5 futbolistë rinj nga Kërçova dhe Shkupi, ndërsa ekipin e udhëheq trajneri i ri. Të gjithë futbolistët janë të rregullt në trajnime dhe janë të bindur si me startin e sezonit pranveror nga vendi i 5 i tabelës që është tani, do të mundojnë që të jenë sa më lart në listën e tabelës. Deri tani janë realizuar edhe 3 ndeshje miqësore, por për shkak të rreshjeve të borës ndeshjet janë anuluar. Shikues të respektuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falemi të roj për vëmondjen, bashk, miropafshim.